kam krëhër për këmbët, Harxhoj 2000 euro për kremrat e fytyrës. Moderatorja zbulon kush fshihet pas luksit të saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Eriola Doçi, e cila është pjesë e emisionit e diell në rubrikën Në Trotuar, ka shëruar deklaratën e saj e cila u bë virale ku shprehej se kujdesi për fytyrën kap shifrën 2000 euro në muaj. Sa shpenzon për të qëndruar në formë? 2000 euro vetëm për kremra. Nuk po flas për parfume dhe gjërat e tjera, por për fytyrën në 2000 euro në muaj është minimumi që i shpenzoj, pasi kremrat që përdor realisht janë goxha të kushtueshëm. 2000 euro nuk është absurde, se nuk ka të bëjë vetëm për fytyrën, por dhe për këmbët. Un kam krohër edhe për këmbët, që pas dushit kre këmbët të jenë në gjendjen e tyre më të mirë. Nuk ka të bëjë kostoja, por fatkeqësisht na ka bërë Zoti të shtrenjtë, ka thënë Eriola Doçi. Pas kësaj shpërthyen memet në rrjetet sociale dhe komente se çfarë punë bën Eriola që të arrijë të kap shifrën 2000 euro për kremra. Sot Eriola tha se e mban veten, e ndihmon dhe familja dhe bashkëpunimet që ajo ka në qendra të ndryshme estetike që reklamojnë produktet e tyre. E para më mban Eriola, familja e dyta e kam thënë edhe më herët, bashkëpunimet her pas here të ndryshme. Është prioriteti im, nuk konsumohem si imazh dhe bashkëpunoj kur duhet, ka thënë ajo.